Miselin të kom vetë që nëse të pengon në lojë ty, DJ Gimbo, ti dush me tregu. Edhe nuk të kom vetë një herë, po të kom vetë 10 herë. Edhe që ke thonë ti? Jo, s'pagon. Pretosh. Unë të ngova, Ah, po shumë se më pyetëm. Edhe që ke thonë ti? Jo, s'më nga. Okej. Në rregull kjo pjesë. Pjesën 2. S'delina po? O del Gim po. Gim nuk e ka problema dalë Selina. Ngam, ngam. Ngam mu. Gim nuk e ka problema dalë. Mos harra. Po edhe ti nësa mos harra. Që bigu kryet, Selin. Bigu kryet. Edhe jetë në eksperiencë shumë e mirë në jetën tonë që se harron kur. Kur ditë des nuk e harron. Që e kom Big Brother, VIP Albania 5. Edhe Big Brother, ke pas shumë shok, shumë miq, shoqe. E ke pas një shok, që ti menon që ke pas shok. Edhe ke pas dikon tjetër që s'ka këshyrë si banore në shpe këto ave. Po, Asu s'të kam pas. miro, miro, ngam. E ke pas edhe dikon tjetër që s'ka këshyrë si banore këto në shpe ave. Edhe po besoj, edhe po shpresoj që ki me kuptu ma shumë kur del shpi këtuit. Jo këtë. Se këtë ki me pas pak vështirë me kuptu tash. Po, njëse edhe për të. Okej. Edhe ha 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 hi hi hi. Nuk ka qenë fare në atë kuptim. Nga bash pak. Nëse është diçka që nuk e kisha pa me sy të mi edhe nuk e kisha ni me vesh të mi, se kisha besu që si kom besu asnjë banori. O, Gimbo, e kam- Veç pak, veç pak, Okej. se jam në të fol, në Jo, riva, kuptoj, veç të nëse do ngova. të kapesh me një fjalë dhe do të më kryqëzosh për atë fjalë, okej. Si jam po e të të pres, kryqëzu, jo, okej, jo, okej. jo, jo. Mirë, okej. Se cili banor që shtëpi, është ardhur te unë edhe ka thonë që është lojë, është lojë, edhe unë me krejt banorët që në shtëpi jam dalë kundër. Po, unë që kam bë? E pava çka ke bë. Që kam bë? Edhe edhe para edhe të kom thonë, ta kom përmend që të ditë kogja shpesh. Të kom thonë që Selinu një mi pak ma vonë në shtëpi. Edhe nashta i di sa në pak ma mirë jashtë, që. Nashta. Po e kum po sot sa ka pas vlerë një jo këshilla jame apo një.